flamujve të disfatave tuaja, jo vetëm elektorale, por dhe sigurisht që nuk e dëgjoj dot edhe ato që thot flamuri këtu, më të zvjerdhura se edhe vetë ato gënjeshtrat e opozitës dhe më të pavlera edhe se kusuri elektoral që do marrin, por me që përmendi teatrin, dua t'i them se perdja e Macbethit të ti ka rënë, po për ata që shohin me sytë e të tjerve, sigurisht shfaqja, nuk shohin që shfaqja ka mbaruar. Megjithatë, Shakespeare-i ka një ngushëllim për ju flamur, s'ka natë që s'ka të gdhirë, sa do qoftë e gjatë, kështu që duroni. Faleminderit. Zoti Bardhi. Për replik, zoti kryetari i grupit Partisë Socialiste, me qënë se zoti Majko ka marrë përsi për bëjt e njëtën pyetje gjdo seancë, i referohem njëtës përgjigje që të dhash herën e shkuar, pyet kryeministrin tënd, ku sulmoi për llogaritë të dy oligarkëve që kanë grabitur portin e Limionit, Spakun, si avokat i atyre dy bizneseve që kanë grabitur një pronë publike. Sa i takon që ne pas kemi disfat, është një nonsens logik. Ju fshiheni, disfatën e pas kemi ne. Ju nxiheni nga aferat, gishtin e drejtoni ne. Deri dje that, lexoni të shkruan Edi Rama, që opozita ka bler Rajin, sot na dolët na akuzut ne që pas kemi sulmuar ne Rajin Treshin, që e pas a ble Edi Rama Raj Treshin. Zgjohuni nga gjumi, e kuptoj që jeni të tronditur nga gjërat që ju dalin për ditë, por tronditjen dhe dhimbjen bajni për vete, mos ja transmetoni Shqipëris dhe Shqiptarve, hale tua janë bani për vete, mos ja transmetoni Shqipëris dhe Shqiptarve, dhe ju lutem, zonja ministre, marrë me parlamentin, me qënë se ke edhe këto detyrën e koordinimit mes parlamentit dhe kryeministrit, thuj të respektoj kushtetutën, të mos shihet si frikacak, të mos zbatoj parimin e të pandehurit që çdo gjë që do them do përdoret kundër, të vi në kuvend dhe të përballet me opozitën, me qytetarët. Fjala për zonjën Blerina Gjulameti, përgatitet zoti Eduard Ndreca. Jo, nuk ka replik mbi replik, zoti Noka. Po pra, e përmendët ju, replikoj me ju. Ju lutet, e përmendët ju i ndryshuat fjala. Të nderuar koleg. E nderuar kryetare, të nderuar qytetar. Jo, bëri replik me ju zonja Spiropali. Ulu zoti Noka, ulu në vend. Sot drejtësia flet ndryshe. Sot ju referohet drejtësia fjalës së saj. Ju lutem zoti Noga uluni në vend. As me gjuhën e një kryetari partie, as me gjuhën e një kryetari qeverie dhe më pak në ndikimin e personave të caktuar që me ligjin kanë patur gjithmonë probleme. Sot një